كتاو يسوك اللوتي روح ما سمعكم ستاوي زيتك رمبو هاشا زوت برانيا كزون كوبا ونجم شوف أبا ونجم شو توجي شو توجي مع موضة ونجم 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 رابدي ونجم ونجم مرابدي الله إلا مرابدي ما فن عشاكو شو سلي ما زيتشا شوف ماني بارد نا فوشن بغير الله إلا عاوز نمرابدي عاوز نفاك ونجم ماري فوش أدلو تاسيت السيسي كالزاكوين مرابدي مهيني ما يفضل اوه برا اوه Pa ujtë e pa tha me dhone se s'ta sen. Onxë, onxë, se s'ta që gure, që gure. Jo, me ngurë, jo, me. Po du me flat dit, Marija dhe one. Uj, më atra jem, stërpeku, stërpeku. Uj, dhe mu vini, dhe shasë. Vini, dhe mu ka zafër. Jo, ej, më radio klasëm. O, zëtë. Shëqëre, më radio se. Se këtë në hëngërë në këmë të reja. A, mon, me në vërboj. Se këtë në shëponë reja ka beqin. Po që shumë e adhja. Kërë fëtë në rake. E mon, men, bo, e mirë adhja që është të njërë, shumë të kom basë kërë në përës. E mirë adhja që ke zhorë për në peshkë. Cili? Të që të një. Peshkë, Mari. Po të rrisë që e hongë, shumë thashtë po në ka fëshakon. Ka përë të lëqë atë guri që nej. A pa tutën. Ish. Qysh me jesh gjarëfnit? Dullat pa, qysh me tonë, qyp, qyp atje! Po nuk ka qenë, mani po peshk! Ka le, maj, les, oj, mara, tim ka flatit, tës! O, zët, më së koshë, se le ma vise, se se... Pa le vetja, fuga. Traktori, pa le. Aja, sok, sok, nej, të molle, të molle. Vëllohi, mara, një mu pa mduke dhe luga, jem të li, mësë, është marit të në akshyrë gjemojli. Mara, di. Po në akshyrë të punë e modë, në akshyrë të flatit. A për djena një nëse të kumonë, jezim bëja gje. Qërë ka puqe e anuze ta, është bre anuze. Më ka po kytë Allah. Për ty ben shem mira i qësaj di bjes ta shem. Për ty ben mira kja edhe kështë ashtu s'ka po kërë koni rje. Ajë që të vëlloj që për dhe që më... Vëlloj me radhë për loj ka pak se në është të hashpile i kam edhe të lone. Ty ben shem ojnë me kur i ku blok të shkreta. Jo, sërkej, sërkej. Vazaj me radhë, pa të borda jena. Tolla na të zë, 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 Kode, ko shkuje në shpe, pa pa se dyna me shku bash në letëm. Te hjeko bile pigunit e përse ty bevesh me shkuqit. Mu ma ka hjek va të bërë një avret, do më ka boj më rati. Mu kanë lesht, si që rrët lesht ta më kanë. Se s'ko gojnë, se ti nuk va të bërë një. Zë të këna shumë, të jam shlep të botë shumë punë në këtë rritë. Në rëmë, se të pek më rati, më rati! Po e më rati! Drejsh që ta hon kytë, që gjithë e kone las drune me radi. Ako e kone qikë që shtoj las dhe shtoj përpekshë me këtë jem e ma hollës. O, zëtë, zëtë, o, e mara bunë. Qysh nuk dhe të maheret me hi? Ha, o, shku ma tjetu, pa të lidzion në sloka këtë në do. La dhe të ka pak e me radi, se loj të loshe në bukë. E në një këtë shumë, në sokë në shumë, zëtë, me radi. E që shkën atje në hajë. Dhe një fadi, hëj, që një flutër e marun e pitë të jelav. Se me glak po drej. Ju me me telë, kësi telë telefonav. E kush e ka maru? E ka maru Amerikanë, të ta marrin që si për shpionosh. E mu e ty ka kanon me nëjnë që zuj, shola mës. Gjukët e me gorë, se besë. Dë mikrofona, një të kryet, një për masë. A besës pa i kanë zëjka. E tha t'ju kanë po këta burra. O, që mollë orë zë herë. Që pa t'je bre drejtë që t'hungëshë? Dyka kanë kone qyqe. Pa që edhe dë shpionoza më radi. Mikrofonat i kanë e më radi. A përshë që shpëtërën se me kone hekërit? Ma që janë e më radi që pi thujnë dofar draguna, sa që pi qyën për havo draguna. Për shuizë u flatë dhëta. Allohi, për perenia ka nuk ta ujë. Hej, më ra Allah, që për t'lu të tre fadja. Ma së ne kone pa këta ujë, më radia dhe në me shku si vjetë fadete. Gjellin men! Pa i qi që pëndetje dhe ma zhek se këtë. Pa thua. Zdi që po lakman me shku. Pa i valohi koda më thanon dyna me shku që dhe mordhë hajde më radhi ma mirë me shku se mlen me i këshyrë lëp taj të vësha zë. Në Velipërdhë me sigurisht. Në Velipërdhë? Velipëj. A, Velipërdhë më do këta se di. A në dhe lëshë keme dhe në Velipërdhë dhe Velipërdhë që ako lidhje më radhi. O zëtë më radhje në aknoqë. Po vëllohi, di të shkojmë sa largë është të erëm tri herë. A, po thue. Po ty be më radi kështë shumë ujtë edhe më desh dhe konë me shtrydhë, dhe shka ja me hina i falë kalamës. Më desh loshin me të. Po kështë që kalamës? Kalamës më desh? Shuj? Asha zëte. Me anije di kështë për nëzitet. Asha zëte, po. Ma si fare që shkojmë në
shmegasas, që thëjnë adi që në tërë, më radi shmegasas. Që shmegasin në thëjnë e? Po, di shka i thëjnë, më radi në fasë që hypen shmegasas i që thëjnë. Nije më radi. Je babu dalit, kaj. Ue, më radi po një traktor, javë dhja vilqët vro. Se që këni në i vjen nuk dhe se që të e të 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 Në më më rrisën s'po me i livriti po shërë. Se ke hopa shtë kom të e më rap di drejtë që t'i... Më fla ditë më re. Qu, qu, qu! A ke dyër, a ma dyër. Në s'po kësi që. A s'po mëna, hejtë. Po ju po shërë. Ne vëlloj pas kanë me të donu në gjëndyë që ka jam. Vaj më rap di që shë janë abo pas... Që kërë ata që pëshurë në notë në dyë, që kam jam bërë. Dhe shuj se fladë në knotë, si po mani, po që shë jam bërë. A shkuj manat e shkuj në shpe. A shkuj manat unë gjëmë. U manat? Ta të këtër e kanat. A shkuj në ta me kërë. A pa më duke që shkuj në i. Maj më radis pa më e qaj kullet. Opa. He, u më radis e në atesh. Hajde, hajde, hajde. A shkoj mrena më radi? Ku maj mrena? Valoj, pa shkoj mrena lyën, s'ka e se mrena. Po nashe e maj qull, ku pa da mrena me hi lok, me kreveta, me kejta i normal? Valoj, he shumë hi mrena, pëse mës me hi e lyën s'ka? Ja ti bes pa him, pa pa shtrehem që të betë, ka ka që ki farveni mu të tijen. Valoj, me besën pa kroshë, që të pa hekum këtë rëmnen. Po shë zëti me besën që të pa shtrehem. Valoj, që që të besën që të rëmnen, pa të kroshë, pa kjova, pa bim bro. E mësëm trupin se lullja ka gjepe për me ndetin më s'po mërë. Oh, po t'i vërë. Vëllo, edhe mu koda më radim, tha nëmë, nëmë, tha, loj jo. A ka të mire më radim, hajde shtrajë. Oh, mirë se vjetë. Ha, lërë shka jam. Qërë shu të këtë. A, vëllo, po, koda për në rishë të sënë e kënoshë. Ha, që të më radim shudrën, këtë syzat lullës betë, zëtë. Ua, me pak, a me ti gjes pak mos të më zihën sytë. Ka në e më radi. Syzat më re? Esë më redla, i leso zhurë me në kom bo që kom morë mi hankë njervat. E unë s'kom hongër zhurë më heqë. A të lëse fa shfar t'jep një vëlloj. A me mëjse t'lulles janë? Ha më radi hantë hongëshin. Drejt, për dy parë që ata lësë, shka jam. Qa për ma shetë si he nga. Po, dalë me anë edhe tri parë kimi në gjitë. Vëlloj, a i dhe o dole ata në gjitë. A dhe rëzitë me nëmën. A, të kësha posë në kanë që dështash? Kanë e, u të shkonë, a kia të shkonë, ma vlohe më randë, s'pa bohë pasu. Qa ki mëri që s'pa bohë shrahat? Të shkonë a kia. Që le hake mëj? Që se le hake. Që pa dvi hake ja? Paj ta kësh moj qodën, së ne kam dhësën, që pa kësh moj qodën. Tri që shtë e bëj më habet, o vëlloj, më radi, a pa thu dhe më shkonë ditja. Kësh vetë vëllohe me lullën këtë loqë. Që ata thështë dhe të mërë pak Allah hile me shtë komë i më radi dhe më shkua Me u që që të maskina i bec Që që është më kam bo mëri Jo la lësh shka jam për ty veç ata kësë Te i kërë jem kom boj Me belgjizorin Si jo kom roma Haj 4 vjetë i kjo lësh shka më la veç kësën Që për kësit borin bec Asa ty s'ka kërë të taj që lë bët Që le kësë mëri Kësë mëri A shkaj të abi Vëllohi për shkaj për të abi E ta hjeko Kësën me benzina Ja, ja, kështë kësët, është në borët më radit, qëka i ta bi? E që përta me të? Pa me të aje, kështë ta më kërlesh më radit, valoj. Në fa ditë aje, bo bodolt, kanë zonë dili, a s'ka kje? Jo, ne. Qështë me i kësitën kontë? Pa ty me pas ka dalë shumë, me valoj, mu mi ka hje gëvarë. Me becë ka dalë dalë i kësha hje? Valoj, mu mi ka hje gëvarë bënja më radit, barë, së kuna përra, qërë më radit. Besha ko marak, ba. Ti pas ka bo kom si sira pari. A për shem ka bo se bo. Jelat mi jetë me kam bo bedat. Jeloj që ki qef shkoj e marrë kësë, që ato të mëlla. Që na më radi dhe lohe që. Livadë, livadë. A se hjek, o se hjek. O se lullja që në ta të shështë të vetë, a ku përshkëm një nërë këpë dëkër. Jo, ba të pëllipin 3-4 euro me të pëpillu. O, jik me pa më shkoj, me që ta bi kësën, vëllohe, është e mret kësa, ta bi e hjeke. E pashla isë është shkën djetë ki më kënosë. Në definit e vesh ty të kanë zonë djeli. A më radi që është gjelizën, për në përkëmirë tonë në kam të apë. A ju kërëvë të tua për kësë? Vëllohi, ju kërëvë albërë në vesh e akumë të shpluhe. Me qka? Vëllohi, nuk e di zhjotë zhjotë vike në së kërkëtë. Ma që nuk ona e si qëtë të i budalit. U që që vëllohi, ke së kërkëtë bëjtë. A në zake di kona i një ndi dalë këna papa. Po edhe gurët, gurët, kur zake gurët i këna lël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 lë
mal. A qa shtë me bëj ka jam ushina më radhë dhjej,
Mos e lëza, sa të mirë. Nuk nashu ato nuk nash. Nuk nash, lëza nai nuk e kanë ahje këzigun për për. Ç'është rresha ti mi uçe? Ç'është? Pa e letë në radio. E letë li shka jam vallah e letë. U ka kanë ato të vogla shtatë. Ai rrohet këtu në tarë lazizës. Se ai rrohet vetë pasurizë bojnë. Hm. Se dhe lula shka kanë bau. Allah e këto mirë më radin fshatë të knoqë. Po ka rëzumë që kja. Në që se të mytë besa, vëllohi, saj po kujdeset për në tyren më radin u knaqë. Së vlokë, më radin. Allah e më radin. Që se për vluva, do të qaj mu që e vredonja, do të qaj me për vluva, së s'po mu i bërë. Po, zati veç edhe qaj e për në vynë, zhelj, edhe qaj. Se më radin, për i vëllohi. Më kolë kaj, bërë edhe benzin. Lyhëm edhe dalëm djelë. A që aki lyhës kemë që po në vrëzërë, po qoj të akë në shbjetën të flodjetë? Mari diçka të ftëftë, naj limonatë, në këtë zhega i normal me piqaj. Vëllohë e po dhe se shtoj për ju, te pru për i bajramit e shtojna me uje pina akë në shëmë. Ha! Ja shaj gjithësysh, mëna di shaj, më ka bo pikin dhe amër ta shaj. Ibe e mu gjoma dhe ujtë ftëftën e qaj zdo. A se si ta shti kolla na qëtë sy, se si ta shkyne e ndonë atërën, a ke bujnë atë loshme. Se si ta shtë atërën, pak mështë një të lakë. Ja, pa, që, që. Si nga bo si pullat kamionit. A se atërën, se vre, lëshme. Ski gollë, vë lohe, se... Kolla zje beqa me në nëzë. O, ju me si jende, ma stinte, ma ski gollë, lëshme. Ka përse kem një gollohë këtu. Ka përse s'pa më i boj. A mi lëshme, kam se vëllohim, do të mi këty të lulja gjësysh. Rëse e agrit, pasha zëtë i bjerë. Agrit, në me më radi 4 syza, i kam një minë, paj. Qësh me agrit, ma? Pasha zëtë e ajo të bjerë. O, paj, së më bjerë, vëllonë, të lëfojnë ty tu, imë shumë e tërë, ty të imë shumë e botë. O, lësh, ka jam qëmarë. U deshëm kara. O, për syza, syzë, jo. Qësh e mërë, avësh me nëllë të tajmonës, dhe kërë në kërë dhe vredunja me mi poshe, këmë gjithë.